Mi rikthyer në studio të dash shikues dhe do të bisedojmë për një temë shumë interesante, e cila fatkeqësisht është një dukuri në vendin tonë, edhe jo vetëm në vendin tonë, e dim që në gjithë botën është, por që si kemi një farë mentaliteti dhe një farë kulture, një farë mbrojtje të familjes që deri më tani nuk ka qenë edhe shumë e përhapur te ne, por që fatkeqësisht po ndodhet e kundërta. Me në studio është Antigona Qenaj Sejdiu, është psikologe klinike dhe të bisedojmë pikërisht për të temë që e prezentova, është përdorimi i narkotikëve të tërënd. Mirë ngjesi, mirë se erdhe. Mirë ngjesi, mirë se u gjeta, faleminderit. Antigona, a mundesh më na tregu fillimisht se cilët janë ata faktorët kryesorë që ndoshta janë vendimtar për të ndikuar një tri që të hyjë në këtë mënyrë të jetesës, ta quajmë kështu, ose Në fakt një dukuri mjaft shqetësuese, sidomos nga të rinjt, sot shohim gjithandej një qasje të lehtë të përdorimit të drogave dhe mundësisë për me pas qasje tek blerja e një marijuanës ose çfarë do lloj droge tjetër që është jashtëzakonisht shqetësuese. Faktorët dhe arsyet pse një iri fillon përdorimin e drogave janë kryesisht kurioziteti. Mandej janë ai presioni social, sepse po flasim për një mosh e cila akoma nuk ka arrit atë pjekurin, krimin e identitetit ti. Me gjyku vet. Nuk arrin akoma me gjyku edhe me njoft, madje pasojat, kam pak informacione të sakta mbi drogat, kryesisht marrin informacione prej internetit ose informacione prej të rinjve të tjerë që janë bashkëmoshatarë, të cilët asnjëherë nuk i kanë asnjë formë ato informacione të sakta edhe gjithçka që ata dinë ndoshta më shumë ka të bëjë me atë impaktin me qenë pjesë një grupi, me qenë është diçka e mirë, është stimulus, të bën hajt, të bën mundje mirë, kryesisht janë informacione jo të sakta që ata i kanë dhe që përfshin anën pozitive të drogave. Mandej kur fillojnë me pa për shkak të kuriozitetit, hajt të provoj, shohin ato aspekte tjera negative dhe e kanë të vështirë të dalin. Një arsye pastaj pse ata mbesin aty, përveç pjesës që tashmë janë bë pjesë e atij grupit shoqëror, janë edhe frikat që ata i kanë për me kërku ndihmë, sepse jo rrall shohim adoleshent që sapo kanë provu herën e parë dhe kam pa ndikimin që ka pas droga të këta, i kap një gjendje paniku dhe ka nevoj me kërkundim, por në të njëtën kohë friksohen shumë në qka nëse prindrit kanë me kuptu, ose familjarët e tjerë, njerëzit e tjerë kanë me marrë vesh. E kështu mbesin, po am pjesë i drogave dhe nuk arrin me dalë dhëtë prej asaj, edhe pse gjendje e tyre shëndesore, vjen të ra, humbin peshë, janë ato ratë e zi në nësy, janë situatat të cilat gjendit të cilat ata i shojnë gjithë ditë, se si shëndetit tyre, po shkëntura edhe po bo gjendja ju e mirë shëndetur. Kërën njësa shenja që janë si indikacion që një antuari familjes është duke përdor narkoteka, po jo? Prindrit duhet me u alarmu nga çdo ndryshim i sjelljes së fëmijës, edhe nëse vrejnë i sjelljes si mungesë apetitit, rënje në peshë, sjellje agresive, ndryshe prej se prej maherët që shka qenë fëmijo, më thënë gjithmonë... Qa nëse jalën fajnë pubertetit ose diçka ndryshimit hormonal? Gjithmonë duhet të ke një kontrol, një syqeli për endret një kontrol ekstra, sepse reziku pikrish në këtë moshë është jashtë zakonisht i madhe dhe në fund të ditës të këshilohen me një profesionet shëndetit mendor, të shohin të analizojnë sjelljen e fëmijës, e di që në herë prind krijojnë panik edhe të panevojshme, por gjithmonë në të mirë të fëmijës. Kjo nuk duhet me i ndalë ata që t'jenë afër fëmijëve, të bisedojnë me ta, të shohin nëse ata ka nevoj për diçka, sepse fëmiu në këtë moshë tash ka frikën edhe të flasë mbi një sjellje të rrezikshme që ai sapo e ka provu, dhe si pasoj kësaj frike mandej mbetet aty të sjellja jo e mirë. Si mund të ndihmoj familja, po ashtu edhe shoqëria ose rrethi, gjitha atyre personave që kanë hyrë në një rrugë të tillë? Familja është ajo pika kyçe. Ose parandalimi, ndoshta do të ishte më i mirë. Patjetër një kontroll më i mirë, një prindrim me kalu shumë kohë me karakteristika pozitive ndaj fëmijëve do të jetë shumë i nevojshëm, sidomos në moshën e adoleshencës. Koha efektive që na kalon me fëmijët dhe menaxhimi
i fëmijut, kontrollimi i fëmijut, nëse fëmiu është në shkollë, prindri duhet me qenë i informum se ku është fëmiu. Nëse pas shkollës ai ka dalë, prindri duhet me qenë i informum për afërsisht se ku e ka fëmiun. Me kë po shoqërohet fëmiu, sepse ndonjëherë edhe shoqënia me cilën fëmijët rrin, për prindrit është do duhet ishte një alarm, domethënë gjithçka që ata shohin në rrjetet sociale në një form duhet jetë nën menaxhimin e fëmijëve. Sot shohim një liri totale të fëmijëve sa i përket kontrollit prindror, sidomos po them për shkak të vështirësisë që e ka mosha e adoleshencës, e kuptoj. Është një vështirësi ekstra, sepse për prindrit në këtë moshë është ajo thonja tërheqe mos e këput, sa i përket kontrollit prindror është pikrisht kjo që ka duhet me bëu prindrit. Duhet gjithmonë ta keni sy dhe një vesh të fëmiu, po ndonjëherë edhe pa e vënë re fëmiu në mënyrë direkte. Mos flas për pjesën tjetër që në një formë, në një pikë, duhet prindit ta ket autoritetin e tij, sepse sot shoh që autoriteti i prindërve ka ra në mas shumë madhe, gjithmonë të tentu me qenë prind shumë dashur, shumë tafërt me fëmijët, tolerant që i lejojmë çdo gjë që ata dojnë, na kemi dëshirën me ia plotësu ato dëshirat e tyre na herë për veten, na herë për fëmijën, dhe kjo bën që atë autoritetin ta marr fëmiu. Dhe kur të rritet pikrisht në moshën e adoleshencës, mandej ma na si prind nuk kemi kur gjë në kontroll. Kështu që ta ruajmë një dozë të këtij autoritetit, kjo nuk nënkupton asnjëherë përdorimin e dhunës, sepse keq kuptohet gjithmonë ky autoritet i prindit, prindi duhet me qenë i vështirë, prindi duhet me rrej fëmijën ose në asnjë formë, por që një prind autoritativ kur thot jo, ajo jo ja mbetet jo dhe fëmiu e kupton deri ku janë ato kufit. Limitet, kufit, çka ai nuk guxon me të kalu. Kjo jep një dozë të frikës të fëmijut dhe ul pak atë dëshirën për me provu gjana të reja dhe nëse është një fëmijë mjaft kurioz, kur e ka një dozë të frikës se si ka me menaxhu pastaj me prindin, natyrisht e ndalon për fillimin e diçka që është mjaft e rrezikshme. Ndikon për mësu shkput prej kësaj, sepse është vërtet interesant me shpjegu, ku ndodh ajo shkputja prind fëmi, ku gabohet në këtë periudh. Më duket që kur fëmija i merr pak këmbët e veta dhe pavarësohet disi në shkollë fillore, disi prindrit shlirohen pak edhe distancohen pak. Më duket ajo është gabimi që ndodhë dhe që ajo shkputje pastaj po le pasoja me vonshme. Ke shumë të drejt, realisht me rrit një fëmi, natyresh që është stres më vete, edhe jo gjithmonë arrijet me omenagju shumë mirë prej prindërve, pjesa e mbajtjes familjes, pjesa ekonomike, punët e shtëpis, dhe gjithë shka që ka të bëj me rritjen e fëmijut dhe me ndërtimin e familjes, është një stres për prindrit, por natyresh të e pa që gjatë rritjes fëmijut disa gjona po arrin me i bo vetë, po arrin me u pavarësu, nëherë kjo liria për prindrit në nënkupton një nivel më të ulët të stresit, të tentu me liju ata më rrit, ose të qenë të angazhu me gjanat të tjera prindrit, qoftë me karrierën, ose me problemet e tyne, njëtën e tyne, sepse edhe prindrit përjetojnë probleme, humbja njerëzve të dashur, probleme në punë, streset të ndryshme, problemet në dhaja ekonomike, krijohet një shkputje për fëmijët në aspektin emocional. Ata jetojnë në një shtëpi, por nuk bisedojnë, nuk qëndrojnë me njëri tjetrin, nuk dinë shumë për njëri tjetrin se çka po ndodh në jetën e tyre. Thjesht ndoshta hajnë një drekë ose një darkë së bashku dhe secili në dhomat ose në punë të veta. Kjo nuk duhet me ndodh. Një kontakt ditor me prindin të paktën gjysmë ore dhe një bisedë, një përqafim me fëmijët, pa marë parasysh nëse ata tashmë kanë fillu me u rritë, sepse rritja fizike nuk nënkupton pjekurinë e plotë psikologjike, do t'i bënte shumë mirë atyre. Bisedat me personat të cilët kanë kriju varësi ndaj drogave, gjithmonë flasim për një munges të afërsis me prindrit, një boshllëk emocional të cilën ata tentojnë me e plotësu për mes drogës, kështu e thojnë, nuk e di, diçka me mu nuk shkojmë, po unë këtu e ndjej një boshllëk. Dhe kur fillojnë me bisedojnë, gjithmonë e lidhin me mungesën e prindërve në jetën e tyre, që me praninë dhe prezencën psikoemocionale, se jo
prezencën fizike. Një prind mundet me qenë aty për fëmijën e vet, shpesh edhe të jetu jashtë shtetit. Për shembull, ka raste kur e kanë dje mungesën fizike, por prindi ka qenë shumë i kujdesshëm, ka marrë kontakte të rregullta me fëmijën, është kujdes edhe prej së largu. Domethënë, jo gjithmonë po flasim për afërsim fizike, po flasim sa na jemi të afërt me fëmijët tonë dhe i kemi nën kontroll, jemi aty udhërrëfys për ata. Mos harroni, na jemi udhërrëfys. Nga këshillat praktike që ti, për shembull, ja drejton tani në këto momente prindërve që po na shikojnë, çfarë duhet bëjnë ata kështu? Mendoj që prindrit është kaq komplikuar, është e thjeshtë apo jo? Thjesht duhet ta marrin kontrollin mbi fëmijën e tyre. Për me marrë kontrollin mbi fëmijën tënd, duhesh me pas fillimisht kontrollin mbi veten. Shoh prind që thot, ndoshta ai ka ankth ose kanë vështirësi me menaxhuar emocionet e veta. Dhe mandej si rezultati këtyre problemeve, ata nuk arrin dhe të mandej me qenë prindrit që duhet me qenë për fëmijët e tyre. Mandej mos flasim për rastet kur prindrit po kalojnë një periudhë të rëndë psikoemocionale ose një periudhë divorci. Kjo direkt afekton fëmijët edhe i lën ata jashtë këtij kontrollit prindror. Diçka që është shumë e rëndësishme sa i përket pjesës së prindërve, të dy prindrit, jo vetëm njëri, duhet ta marrë barrën e rritjes edhe zhvillimit, po them kështu rritjes edhe zhvillimit të fëmijëve, sepse shpesh dim që njëra palë, njëri prind sikur shkëputet, merret me çështje ndoshta ekonomike ose ku diun, tutën tu me neglizhu rolin e tij si prind në rritjen e fëmijët. Nuk mundet thjesht njëri prind me luaj të dy rolet e prindërve, secili prej prindve e ka përgjegjësinë e vet dhe duhet me qenë aty prezent. Nuk mundet me për shembull me zavencu thjesht dashnia e nënës, afërsia e nënës tek fëmiu edhe atë dashurinë edhe afërsinë e babës. Shpesh baba shikohet si ai autoriteti, që është diçka e mirë, sepse ndoshta edhe ajo koha më e pak që kalon me fëmijët e bën që duket si një autoritet. Kur po flas për autoritetin, gjithmonë mos ma merrni si stil autoritarian i prindërve që ka qenë më herët. Më thonë, thjesht, është, na duhet një autoritet gjatë rritjes së fëmijëve. Duhet të ditë kush është prindi, kush është shoqëria, kush është nana. Sepse po thonë shumica si e vlerëson këtë që thotë duhet të jemi shok me fëmijët. Gjithmonë ajo afërsia tamam shok nuk mundet me u arrit me fëmijën, sepse me shokun fëmiu bën edhe gjana të cilat nuk i bën me prindrit, sidomos në moshën e adoleshencës ku prindi shihet si një person më i vjetër. Edhe nëse i ka për shembull 30 e diçka vjet, shihet se ti tash i ke bëu do vjet, ti tash je plak, domethënë është për shkak të kur ti bën 30 vjet tani kërkojnë falje. Po, ashtu duket se ata janë demodë, që nuk kanë shije për veshjen, që nuk kanë shije për shumë gjëra të tjera dhe ndonjëherë ato konsultat mes njëri tjetrit janë edhe të mira. Por ajo që ka duhet me pas fëmiu, duhet me ditë që gjithmonë për konsulta, për gjana më të mëdha, duhet me u konsultu me prindin. Raporti shoqëror mundet me u konsideru ajo afërsia dhe të qenërit i hapur edhe i lirë me i tregu prindit gjithçka edhe nëse ke bo gjanë më të keqë në botë, duhesh me undje i lirë me mos tregu me friksu, prindin. Mos me u friksu, me e folë me prindin, sepse unë i thamë për shambull djalit, çka do që ti ke bo, mundet me qenë shumë e rëndë, por prindet tu, mami, ka mundësi me ditë me zgjedhë më mirë, edhe ma letë se sa që ty doket. Ty mundet me të doket diçka shumë e vështirë. Hajde, tregoj mamit edhe zgjidhim bashkë. Na herë ajo që ka bo, fëmiju mundet me qenë te për që sharake për prindin. Kështu që, duke po ati i duket shumë tragjike. Nëse unë e mbaja që ndrimin e vrajsh ndaj fëmijut, ai ka me undrydh, ka me mbyllë në vete, ka me qenë në truri ti, ka me ufut në një gjendje ku e kam një problem, është një gjendje paniku dhe nuk di që shme zgjidh. Edhe pasaj probleme shtresohen, probleme të themi kështu. Për kësaj gjendja i sështë mande i koncentrum shkollë. Mundet me bo sjellje të çuditshme ose të rrezikshme edhe në shkollë. Mundet me u konsultu me një shok i cili nuk din me këshillu, sepse mosha nuk e lejon. Dhe këtu fillon mandej me u kompliku situata. Në ashtë thjesht, arsyet pse futen shpesh në droga janë edhe këtu gjendjet e tyre emocionale për problemet të vogla e gjen një çlirim për mes drogës, mendojnë që kanë me u disponu, ka me kalu ajo, një ndarje për shkak të moshën adoleshencës afekton shumë gjendjen emocionale, ata vujnë pafund për shkak se një dashur
i la ose nuk ju kthej një përgjigje. Do të thonë, vujtja që ata përjetojnë këtë moshë shumë e madhe, edhe për shkak një dashurie që ka mujtë me qenë thjesht një kontakt sy më sy me një person, e jo diçka më e thellë. Do të thonë, ata i egzagjerojnë gjonat, nuk arrin me kuptue pse duken të rriton ndoshta më të mëdhej se prindrit fizikisht, akoma nuk janë zhvilluar në aspektin kognitiv dhe emocional dhe prindrit janë, dhe duhet jenë aty për me suportu në çfarë të forme që ata ka nevojë. Definitivisht kjo liria për mu shpre edhe mos me u friksu me tregu diçka, sepse edhe reagimi prindrëve duhet jetë më i but, apo jo, në mënyrë që fëmia të krijoj tani besimin të prindrit që t'ju hapet për çfarë do problemi qofta. Më bojnë në herë pytje prindrit e qysh mu nal, se kur po më thët aje, kom bo diçka dhe mu po më kap frika, po më kap ankthi. Thëmë, ka fshe e gjuhën, e thuj vetës dura, nalë angstin tënë për para fëmijut. Ti e prindi, në sytë e fëmijut, je maj fortin bot, je maj qëndrushmin bot, ti e superheroi ti, edhe ti mund është mi bo krejt zgjidhjet në sytë e fëmijut. Kështë duhet me udokë. Gjdo gjendje tonën emocionale, përpunoj e ma vonë gjenë një mënyrë që shki me kontrolu, me menagju situatën, por ka fshe e gjuhën dhe mos reagon me angst dhe me stres për balë fëmijut. Bonet let problemin edhe hajde zgjidhim bashk. Shumë mirë kjo. Antigona, cilat janë ato problemet shëndetësore, afatgjate që krijon përdorimi narkotikëve? Edhe a friksuan të rinjtë nga kjo ajo? Ata nuk i din rreziqet, nuk i shohin pasojat, derisa nuk futen edhe nuk bëhen pjesë e varësive të ndryshme. Përdorimi i drogave është të fillu prej marihuanës, mjaft i shprehur në Kosovë, dirit e drogat si kokaina, pak më pak heroina, por që kokaina dhe marihuana dhe drogat e tjera janë jashtëzakonisht përdorshme. Statistikat të cilat i pash edhe nga qendra Labirinth ishin shqetësuese, çdo vjet kemi rritje të numrit të rasteve, madje përdorimi i narkotikëve edhe nën moshën 18 vjeçare është në rritje çdo ditë, që kjo duhet të jetë një alarm për neve si shoqëni. Pasojat dhe ato problemet në organizmin e personit janë të fillu që thash prej humbje së peshës, humbje madhe peshës, rënje imunitetit, kemi probleme të ndryshme sa i përket zhvillimit të trurit, të rregullimit të personalitetit, në të truri i personave që marrin drogë nuk funksionon njëjtë, sidomos ata që kanë kalu në varësi dhe kanë të nevojshme marrin një dozë të drogës për me funksionu në mënyrë normale, që ata i thoi normal, dhe më thonë, thjesht ata nuk arrin me u koncentru, nuk kanë përqëndrim, nuk arrin me i kry rutinat e ty në ditore, nuk janë të aftë për me jetu, me majtë një punë edhe me majtë një mardhanje, shpesh ka edhe probleme në mardhanjet në qeftë si rezultat i përdorimit të drogave. Dhe më thonë, pasojat janë jashtëzakonisht ndaja edhe në sjellje, ka shumë sjellje që vinë si pasojë përdorimit të drogave që janë sjellje të rrezikshme. Për shembull, një person i droguar mundet me u futë thjesht në shtëpinë e dikujt, menduar që është të shkuar në shtëpinë e vet, për shkak se nuk është në gjendje të kthjellet për me mendu. Do të thonë, a ka ndonjë strategji për shembull që do të mund të përdoret në për shkolla, në mënyrë që fëmijët ta mësojnë kështu me gjatë rrugës. Informimi, se me folë për drogat është tem tabu njëjtë, qësh na e kemi tabu me folë për seksin, për shambull. Njëjtë nuk bisedohet për drogat, sepse gjithmonë kemi frikë, se tu ju folë fëmive për këtë duguri, ata kanë me nxallë kuriozitetin. Jo, dhënja e saktë informacioneve dhe për moshat e hershme është e rëndësishme, sepse nuk e haroj kur isha në shkollë të mesme, për shambull, bisedoj për sidën në atë kohë, sepse edhe smundjet seksualisht të transmitushme janë shumë të ndajat të përdoruse e drogave dhe infekcionet tjera. Na dhanë informacione në bisidën një smundjet që në atë moshën, edhe pse isha në shkollë të mesme të mjekësis, nuk e kisha ndëgju si smundje që eksistante. Marja informacionet të sakta, prej mjekëve në atë kohë, ka qenë shumë e mirë pritun për mua dhe për krejt grupin, më thënë, na ka të regu që ti nuk duesh me u afru të drogat, nuk duesh me u afru të mardhanja hershme seksuale, sepse kjo ka pasoja dhe ti asë njerës mundesh me ditë ku të qënë ajo. Unë mendoj që ato nga kanë mbroj gjeneratën tonë, ato informata për të ardhmen tonë. Apo aplikohen sot? Ka shumë pak
informata, të cilat... Ka mënyra të ndryshme, Antigon. Ka mënyra të ndryshme sot me marë informacione. Fëmijet kan, i kanë dëshirë informacionin që vinë për mes ekranit. Do të thotë është një film, sa e di unë i prodhuar pak më herët, i cili tregon për tre varësi shumë të këqija që është ndaj alkoolit, drogët edhe ndaj seksi, ndaj marrëdhënieve seksuale. Është jashtëzakonshëm ai film i cili duhet ta shohë çdo prind së bashku me fëmijët adoleshent. Sepse i mëson shumë. Një formë e mirë kishte më qenë filmi, po gjithmonë me marrë informatën e duhur fëmijët edhe mos me pas frikë me fol për këto tema, sepse deshtëm apo s'deshtëm na, fëmijët janë të ekspozuar ndaj informatave të tilla. Sot në për klipe muzikore flitet për drogën, dhe një fëmijë i cili ka një idol, për shembull filan këngëtarin, ai ka me provu me jetu si ai këngëtari që shprehet në këngën e tij. Edhe këto tekstet këngëve me kokainë. Gjithande janë informacione ku flitet në aspekte pozitive për drogën, që fatkeqësisht mendoj që duhet me ekzistuar një strategji institucionale ndalimit të këtyre, sepse janë informacione në fund të ditës, janë informacione ilegale dhe jo të sakta. Jo të sakta, po, pikrisht. E si duhet të reagoj, se është koha shumë e shkurtë, vërtet ka shumë gjëra për të biseduar. Si duhet reagoj një prind nëse dyshon që fëmiu i tyre ka deviju, ose dyshon për përdorim narkotikëve? Çka do me cilën një i ngarkum si prind jetën tonë, thjesht bëne pauzë. Fokusohet te fëmiu, sepse gjendja shëndetësore e fëmiut është më e rëndësishmja, nuk është as gjendja ekonomike në shtëpi më e rëndësishme se sa shëndeti i fëmiut tan. Një fëmijë i cili ka kriju varësi ndaj drogave mundet me shku deri në overdozë dhe mundesh me hup përveç pjesës së shëndetit të tij. Domethënë, jeta e fëmiut tan është më e rëndësishme se çdo gjë tjetër që jetu e bën një jetë, kështu që ndalo çdo gjë tjetër dhe fokusohet te fëmiut. Një prind e din mas mirë të qysh mundet me ndihmu fëmijën e vetë. Në çfarë do situate që fëmiu është mundohë me zgjidhë, ti e prindja aty, nëse nuk mundesh mja dalë vetë, kërkon ndihmë sepse ka institucionet të cilat, ka edhe njerës të cilë të ndihmojnë që janë njerës profesionistë. Kështu që këtheni sytë ka fëmijë që ata janë e armja në funditës edhe gjithë shka për shka nashpesh si prind jetojmë. Nëse prindrit nuk kanë mundësi t'i ofrojnë, sepse varet se çfarë prindërve janë, në për çka ka kaluar në jetë dhe cilë është formimi i tyre profesionale, personal, por si mund përmirësohet ndoshta ose çfarë lloj mbështetje mund të marrin këta të rinj të cilët janë narkoman, e a ka ndonjë trajtim disponueshëm për ata që janë varur nga narkotikët? Në fakt ekziston për momentin qendra Labirint, mandej psikiatria në ÇKUK dhe një institucion privat i cili është i specializuar për trajtimin e varësive, që ndoshta është i vetmi në rajon. Nuk kemi një qendër tjetër, natyrisht institucionet private përfshin edhe pagesat, kurse institucionet shtetërore janë edhe qendra e shëndetit mendor deri diku që ofrojnë atë mbështetjen për këta persona. Por jo vetëm përmes ofrimit të ndihmës përmes këtyre qendrave, ne mundemi me ndihmu edhe si institucione në shumë forma, e përmendë filmin, e përmendëm shkollat, institucionet si policia dhe ligji që duhet me bo punën e vetë, sa i përket kapjes edhe mësë me pas qatë hapësir të lirë, dilerët me shit në formën më të lirë të mëshme, sepse janë gjithande, janë të lagja, janë të shkolla, dhe më thënë nuk është ma e mshefte dhe vende shumë specifike ku ata janë të ikë për policisë, po thjesht janë të ekspozum gjithande dhe qasja e trive shumë e letë, kështu që një kontrol për shtetit, një kampanjë vetëdijsuese, fushat, kishë me qenë thjesht në herë edhe me tregu seriozitetin që ne po merem me këtë dukuri, kishë me i friksu paktën ata që shesin edhe janë pjesë ilegale në çfarë forme sa i përket rrugave. Faleminderit shumë që ishe sot këtu e për na dhëm të shpjegime. Faleminderit juve.